Geri ka pohuar Enrique para eliminimit, në fakt mësa pak minuta pas të eliminimit, kemi provuar rreth 1000 penalti, kemi rezultuar sukcese më stërvitje, por vjen puna në fushën e lojës të gjitha të shpërdoruara. Ku qëndron faji i trajnerit atëherë në këtë pikë? Unë them, nuk ka qenë faji Luis Enriquez fare në evidentimin e lojtarëve, as në rendimentin e futbollistëve të grumbulluar. Ka qenë të për mua të Sergio Ramos dhe David De Gea, mund të ishte njëri nga, në mos të thajme për tjeri parë, i dytë do ishte shumë më evidentushëm se sa Unai Simeone në pritjet e penaltive edhe në vijim për të patur më shumë. Pra njëri nga për listën, kështu që i vje... Po tjetër, edhe i ndërto fajet e ti, po pjesën më të madhe e ka pjesa e lojtarve të grumbulluar. Nuk mund të mbash skuadrën, tek një U21, si që dha... Arditi, po. Arditi. Unë bje shumë dakord në Arditin që gjithë se cili ka ato halkat e veta, por një Spanjë të eliminohet nga Maroku, një Spanjë e madhe, nuk do të vlerë, nuk do të nërresuar Maroku. Nuk do të nërresuar Maroku. Ke Hakimi, ke Ziyech. Ziyech, edhe Mazraoui që duan me Barwin, me Bayernin janë top lojtarët të Europës. Aktualet. Po ti them që Spanjë e mori me mendimasi shumë të madhe, dhe duke parë skuadrat që nuk janë në nivel, në thonjza, nuk janë në nivelin e saj, edhe si duke dizuri haku Gjermanit. Bëri dhe doma i kalimi grupit në atë formë. Exact, në një mënyrë skandalose.